Pa 5 lojtar, Vllaznia do të ndojë një rezultat pozitiv përball kryesuesve të kampionatit shqiptar Partizanit. Situata në klub në prag të kësaj ndeshje të vështirë nuk duket as pak e mirë pasi reparti i infermierisë është i mbushur plot, ndërsa disa lojtarë të formacionit të parë do të mungojnë për shkak kartonash. Për zëvendës trajnerin Ervis Kraja, ky është një shqetësim i madh, por ndaj Partizanit, Vllaznia ka patur gjithmonë fat dhe ka realizuar ndeshje shumë të mira. U vimë si humbjes me ekipin e Durrësit. Situata është fort e mirë, kemi edhe mungesa. Janë mi 6 mungesa si mund të lozim kundër Partizanit. Megjithatë, pjesa tjetër se do aktivizohet, mendoj se do japin maksimumin. Edhe shkojmë vetëm të udhëzu kundër Partizanit, por shkojmë të marrim një rezultat pozitiv. Si e them, rezultati pozitiv mund të jetë edhe i barazim. Normalisht do të jetë vështirë, unë them para ndeshjes se na do të dorëzojnë, do shkojmë bëjmë maksimumin, do ketë duke lëvizë informacion, për vetë faktin mungesave, kundër Partizanit kene edhe një fat si në kohetës edhe me rezultate gjdo vit, shpresojmë mos i mjetë. Në momentin që skuadra u paraqit në fushën e Reshit Rusi, për të zhvilluar stërvitjen e fundit, u vore se stuhia e së shtunës ka shkaktuar dëme të shumta. Në një moment kur parat janë kryefjalë për klubin e Vllaznisë, tashmë drejtuesit e klubit duhet të nxjerrin të tjera para për të riparuar dëmet e shkaktuara. Në ndeshjen e ardhshme përballë Flamurtarit, gjithçka duhet të jetë gati, pasi nëse lojtarët shkodranë janë mësuar të presin, ekipi vlonjat dhe federata jo.